Këtë ditë është djegur dhe dëmtuar rënd tyrbja e Sheh Adem Rodës në fshatin Likmeta të Ishmit. Banorët në afërsi të tyrbes, kur kanë parë zjarrin, kanë vrapuar për të shpëtuar objektin, por atëherë kanë konstatuar se dëmi i saj ishte i madh. Ishte i dëmtuar varri i Sheh Adem Rodës, një skulptur buzë që ndodhej ekspozuar mbi varr, si edhe pajisje e shtresa të ndryshme që ndodheshin në mjedisin fetar, duke përfshirë çatinë e tyrbes që kishte rënë brenda duke lënë të zbuluar varrin. Policia ka hapur një hetim rreth këtij rasti dhe sipas njoftimeve, autori i dyshuar mund të jetë një banor me të meta mendore në fshat. Është djeg totalisht, ka qenë mbulume me tjegulla, me kapriat. To e në draset e varit, dhe më thonë, e dejnë e digjen e varit ka shku, ka qenë e shtrume me tapete, me shumë. Ky edhe në nërtim, ka karakterin, ka pas një karakter, një objekti për një njëri patriot, humanitar, bëmire si madhë. Da, në kujtim të ti e ndërtum, tu nuk janë kry shërbime fetare. Nuk ka pas, dhe më thonë, peligrinash të, ose organizim nga anë janë si familje. Edhe nga njës tjerë. Ky objekt kanë gjithmonë rinë të imbyllur, që të shërbente vetë për familjen edhe për nëjë mikë shumë të ngushtë të ti. Sheh Adem Rodat, të cilit i përket kjo tyrbe, ka lindur në vitin 1852. Në vitet 1900-1901, ka bërë përpjekje për të ngritur shkollën Shqipe në Ishëm, ndërkohë që në vitet 1905-1911, është luftëtar aktiv për krye ngritjet armatosur kundër Turqis, dhe në Shëngjesh dhe Shupal është organizatori beslidhjes kundër Turgut Pashës. A i ka njohur dhe bashkëpunuar me figurat të shuarat asaj periude, si me Ismail Qemalin, Asan Prishtinën, Luiq Gurakuqin, Dom Nikol Kaçorin e të tjerë. Pas pushtimit të vendit, merr pjesë aktive në lëvizjen kundër pushtuesit. Në nëndor të vitit 1942, zgjidhet antar i Këshillit Nacional Çlirimtar për Krainën. Është njohur si partizani me moshë më të vjetër në Europë. Në vitin 1963, ai ndahet nga jeta në moshën 111 vjeçare.